Denoncimet për tendera pagar në Bashkinë e Tiranës dhe në institucionet e varësisë nuk kanë ndryshuar sjelljen e drejtuesve të kryeqytetit. Madje dhe në Komisionin e Prokurimeve Publike nuk kanë dalur akuzat për vendosjen e kritereve që sjellin uljen e konkurrencës prej enteve të pushtetit vendor në kryeqytet. Një i tillë është regjistruar së fundmi në blerjen e 1.350.000 copë biletave elektronike të tipit Fanfold. Procedura ka një fond limit prej rreth 3.557.000 lekësh. Tirana Parking, ndër kriteret e vendosura për pjesëmarrësit në garë, ka përcaktuar dhe paraqitjen e 5.000 biletave që do të përdoren si test. Ky konsiderohet si abuzim prej palëve të interesuara, pasi pjesëmarrësi që nuk do të fitojë garën do të ketë humbje në koston e prodhimit të tyre. Dokumenti publikuar në KPK paraqet një kërkesë dorëzuar, kundër të tjera ngrihet shqetësimi për mungesën e garës, pikërisht nga kushtet e tepruara. Madje si zgjidhje propozohet që biletat që do të përdoren si provë të mos jenë më shumë se 100, një numër ky i përballueshëm e që nuk sjell kosto të madhe. Paralelisht, ankesa dhe propozimi për të krijuar një garë të barabartë i është dërguar edhe Tirana Parking. Tashmë do të jetë KPK që do të vendosë për ndryshimin e kritereve dhe një garë të hapur apo do të mbështesë kriteret e Tirana Parking.